Ne e dhe interpretimi im i Biblis. Po, po, po. Eva e nga cmoj Adamin, shkoj ka fshoj mollën ai. E nga cmoj Eva? Se po thua dhe që këto nga cmime në Hollywood... Po, janë djetra, janë djetra shumë. Janë djetra. Një historinë... Janë abuzime nga cmime, sepse ky është dhe debati që ka ndarë një pjesë të madhe të publikut. Pra duke cikur po? Abuzimi seksual është kur ti kryen aktin e plot. Këto, nga cmimi është të gjë. Si nga smimi i dilte shiko, i dilte nga djani ajo e dashura Tysonit boksierit që fut në kravat lakuriq Denzel Curry, si e kishte ajo Washington e kishte mbiemrin po ish Miss America po i fut në kravat dhe me dashin e saj të zhveshur aty kur ai deshta deportonte aty filloi puna po s'do ta prodononte ai po i futet zhveshur nuk duhet ta prodononte po do ta pyeste do s'do po nga smimin e bre ajo ky desh bënte abuzimin pastaj. Po pra, edhe hëngri të partën një dy vjetë burg. Është dukuri e dënushme, e pamoralshme, si nga simi dhe abuzimi. Pra, sot do më thuash një gjithë vërtetën, po të sinqertën.